Versin ma të fort një tem s'ku me shkryt kurr. Le me vet për kënë e ke fitu, kom me thonë për Për ty. shkollën, si me kon të nejt për mi syje. Kum njerin pa kartel që hen liftin me ta lyp. Performancat që i kena mojt shumë njerëz, do me thonë, e kam po nivelin ku mujna me shku me një stage që i ki ketë mundësit me prezentu ato që din mas mirë. Jena hyped për që kena bo, jena shku me një format që nashta nuk është normale për hip-hop artista. Është hera e parë që bëj beatbox me një sken, le mu para një juris profesionale. Tjetër tip mas tri tima, tregim me tri trima. S'po keni qa me vjedh, që një stil tri trima. Neve na kanë po dhe na kanë dosht aty. Jena hyped për që kena bo, jena shku me një format që nashta nuk është normale për hip-hop artista, po na jena shku edhe jena mrrim finale, që kjo është big. Normalisht pak e kena sfidu vetën edhe si klik edhe individualisht se cili me ato aftësitë e veta që i kena. Edhe shyqyr Zotit që ja kena dol, tash e kena një sfidë alo më të madhe për para që është finalja. Të pos parasysh që jena dhe të vetmit prej Kosovës aty në finale, është kogja një big deal për neve edhe e kena marrë kogja seriozisht këtë punë. Edhe jena të punu hard as fuck, mi thonë kështu, për me pru një fitore qëtë. Performancat që i kena mojt shumë njerëz, do me thonë, e kam po nivelin ku mujna me shku me një stage që i ki ketë mundësit me prezentu ato që din mas mirë. Do me thonë, ashtu që shpethu edhe ti, njerëz kanë me po nivelin edhe që jena të mënu me bo. Ko sa një mirë për neve, se për një mena u konë fix mundësia që na me kallzu që ato që kena punu dej sot, bashkë ashtu që dojna, me originalitet, me instrumental, me toxic way, mi thonë kështu më shkurt. Fillimisht u përmen si ide me hive qëne, si DJ dhe producent, ata më kanë po dhe më kanë thirë, po unë e kom vlerësu që veç me punën tem nuk më ka duk që muj me nuk ka formati për qatë punë, nuk e di sa skill kësha mujt me kallzu veç me produce, edhe unë kum diskutu me këtë klikën, ja u kum prezentu si ide, i kum veta, a menoni që është ma nice me hikit bashk, edhe kena Unë e kom vlerësu thonë, që. jo, s'ka shumë. Ah, po një me aty jo, ti me një jo. Me zore kena Oh, marrë. e kom po i pori po dhe gjithë. Dil ti Me kry ma shpejt. Dil ti krye tani vina na tjerë. Ideja na si na kon fort përfshim në ecurinë e ketë eventit për arsye që neve na kanë po dhe na kanë dosht aty. Na kanë dosht me kona aty edhe do me thonë. Do më thonë audicionin e Prishtinës që u mojt këtë për u koni audicion që talentat e Kosovës mas pari kanë marrë pjesë 21. Po do me thonë janë shku aty. Dikush u zgjedh atje, neve na kanë ftu me shku direkt, do më thonë Albanians Got Talent, që u koni plus i madh apo din për neve. Normal që shkon drejt atje, nuk e shku në për audicione. Ama prap i ka ro për herë të parë mi u po, edhe po patjetër. Po, audicioni i parë, do më thonë që kur kena marrë pjesë të parën, që kena hi veç me beatbox edhe me rap. Aty na kanë po për herë të parë, do me thonë na kanë po. Që aty jeni dalë për herë të parë para juris, para publikës, para këtë jeni dalë për herë të parë në Albanian Got Talent jeni dalë që aty. Fix. Direkt nakt. Ngushto. Ngushto sa bojna. Po realizëm. Që ajo u kon mas. Mirë po bëjsh e gjurë valla. Ja, e kam beatboxin e mbrendshëm. Po ta. Ja, e kam mbrendshëm, e kam kështu aty është mbrenda. Hidden talent. Që ajo u kon Beatboxerit. Të miro shkurt, audicioni i parë u kon ma i shtiri për neve se pianisti pi vetës është hera e parë që bëj beatbox me një sken, le mu para një juris profesionale. Unë beatboxin e kom pas si hobby për i vogël, nuk ka që kom menu me bu diçka profesionalisht, se edhe s'është një lami fort e zhvillume kështu, po qështu, u kom veç pjesë me jam, me bu naj freestyle edhe kena hi me që ato, kena pas fort emocione në të parën. Po, shyqyr ka shku tepër nice, apo kupton? Mirë mas pari reagimi që kanë reagu shumë mirë shkoku me një sen që e kena bo bashkë që ka dojna na. Që ajo kun plusi i parë, nuk u kon që jena hi ose u kon hera e parë që aty ose qysh kanë reagu ose qysh jena ni pe që aty reagimi, po ma mirë jena ni shumë që veç që atë sen që e dojna e kena qitë. Tu shku, shikueshmëria gjithë ka mu rrit. Po, normal. Finalja nuk ka me kon, apo kupton. edhe intensiteti, do me thonë që ata performues që në konë të parën edhe që në finale, ata 100% kanë me hyp ma shumë me performancë, që do me thonë kjo për neve, i bjen full angazhim nëse ne shkruaj një vers. Për qatë finale, unë duhet me shkryt versin ma të fort një tem që e kum shkryt. Okej. Po Tash so që kjo është- kena ku, po ka shumë u pregadit i dikun një muj, kena pas mes performancave. Një muj mes performancave. Po, për, Okej. për finale na ka ro që tash pak ma gat, një muj e gjys dikun. Okej, do me thonë, e keni pas, jeni konë gjysëm finale, ta është deri në finale, i keni një muj e gjysë ku mu Na ka përgatit. met edhe pak, se gjysa veç u Janë shku. dy Po, orë gjysë a, diçka. ne, edhe një Do me dy orë, thonë, në total pej që u kry deri në finale janë një muj e gjys dikun. e, Versin ma të fort një tem s'ku me shkryt kurrë, se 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 s'ku me shkryt të e njek, të e njek. Të njëjtën ku Unë me me shkryt. fjalë tuja, unë me Une, une, me fjalë tuja. ajo, do me thonë veç pse e njeki zhvillimin tem, unë çdo vers, çdo ditë, kjo Okej. mu bën të fortë e ma të fortë. Bravo, që ashtu do të Po është ideja që na na hi me fitu. Polli, si me kon të nejt për mi sy, e kum njerin pa kartel që hen liftin me ta lyp, poli. Kush e ka ma shumë të shujti heca fel Kur më vjen kolli për tu ti fundi shpejt i vjen Natën një verze shuteri del si silueta bruda Ty tu tia jote se ti nuk i as vetja hu Me dosh të se me në po bosh, tash kush ja po mi buksit? E, o, Na veç po hypim, s'mo e seri sigur Rimat IQ, fjali e urt, Ice on the wrist, i ftu fidur, punë jo vi, pisht jo nu Eh, run, run, money back Pitën e shpitin, but matching in black Money, money, got me stack in the back Nuk ishte zvetën në kërmi Finalja është në pritet me konë gjysë të janorit, që ashtu me datë edhe është tripi që tash jena në forca të televotimit publikut. Okej, do me thonë Se është me performanca e televotim. parë është gjysmë finale u Po ja kon dorë nisëm me juris fushata edhe na Ajde, Ju premtoj. fushata! Ju premtoj, na ka mu kthy hip-hopi Halo nuk e kena të qartë, për një mes se janë të mojtë edhe dy gjysmë finale tjera, halo, katër janë konë total, na jena konë e dyta, kështu që pa i kry ata edhe qëto dy gjysmë finale, halo nuk ka të Se qartë kanë për qitë televotim. formën qysh është do Po më thonë. besoj që si çdo format tjetër me mesazhe. e, Ose përmes website-it Çdo njona- person Garant edhe ju keni me pas një numër ose keni me pas Normalisht, me emrin në të cilin normalisht, keni mu normalisht. keni mu E, votu. kanë me konë, në finale kanë me konë 12 performanca. Tash, Okej. tash na jena njoni numër prej qatyne edhe është tripi që një person 5 vota më në të mi qu.